Mimbrama, mirë se erdhët në Opon, mirë se erdhët në News 24, nderuar teleshikues. Një valë sulme është nisura nga grupi militant I Hamasit mbi Izraelin në datën 7 tetor, shënoi dhe për shkallëzimin më të madh konfliktit midis dy vendeve që nga një kohë gjatë, për dekadash. Tashmë mund quhet që kjo pikë ishte një pikë kthese. Pika më e lartë e përshkallëzimit të këtij konflikti që vazhdon prej dekadash. Pasi kaluan pengesat izraelite me mjete shpërthyese mëngjesin e shtunës, persona të armatosur të Hamasit u hodhën në sulm për orë të tëra, duke vrarë civil, duke rrëmbyer po kështu të tjerë persona civil, njerëz përgjatë autostradave, bile edhe në një festival këngë. Në ditën e tretë të përplasjes, bilanci I viktimave është tragjik, janë të paktën mbi nga të dyja palët 1000 persona, 800 për të cilëve janë izraelit. Numri I plagosurve deri tani është 5000 persona. Pamjet që shikoni për krahme janë pamjet e raketave të Hamasit që janë mbi qiellin e Izraelit, sigurisht janë fokusuara. Kishe pamje nga... Janë bombardime izraelite. Okej, do ta diskutojmë, kundërshtrimet mbas janë ndryshme pastaj. Jo, fotot. Fotot, okej, mirë. Më pas I diskutojmë, po kryesisht janë pamje që tregojnë sulmin e Hamasit përkundër Izraelit. Si thashë 800 prej viktimave janë izraelit, po ka I sipas autoriteteve është dhe numri të zhdukurve, çka mund të thellojë edhe bilancin tragjik të viktimave, teksa ushtria është në pritje të urdhrit për nisjen ndoshta të një konflikti toksor, të një ofensive toksore. Trupat ushtarake kanë rimarrë kontrollin e të gjitha zonave që u pushtuan për disa orë nga ekstremistët palestinezë ditën e shtunë. Jeni duke shikuar këto pamje. Sonte në Opon do të flasim pikërisht për bilancin e sulmit Hamasit ndaj Izraelit. Këto janë pamje të ofruara për gjatë gjithë ditës nga televizionet më të mëdha në botë, janë sigurisht pamje që kryesisht vinë nga televizionet më të mëdha, por edhe videomateriale të njerëzve që kanë arritur të filmojnë. Sigurisht nuk e kam fjalën për këto pamje, janë qartazi pamje profesionale, ndoshta me dron, pamje për cilat fisja kishin të bënin pikërisht me personat në rrugë, të rrëmbyerit në rrugë, të cilët më pas, ndoshta edhe përgjatë emisionit, në pjesë 2 të emisionit kemi edhe materiale të tjera të cilat do t'i shohim në mënyrë më të zgjeruar për të parë se çfarë ka ndodhur realisht. Okej, këto pamje do të vazhdojnë të më shoqërojnë përgjatë emisionit. Kujtoj edhe një herë janë pamjet të cilat flasin për sulmin e të shtunës datës 7 tetor nga një grup militant I Hamasit ndaj Izraelit. Shohim pamjet ku personat armatosur të Hamasit rrëmbejnë izraelit në një festival muzikor, I ndjekin ata, në disa raste ka dhe viktima në autostradë, gjithmonë nga njerëzit e Hamasit. Të lutem regjia më ndihmo me pamjet për cilat po flas, pamjet janë të rënda, janë të agimit të së shtunës, ku nisi sulmi I Hamasit me raketa dhe hyrje në territorin e Izraelit. Siç thash, do kemi mundësi ndoshta më pas t'i shohim një nga një këto pamje dhe t'i komentojmë në studio, por do prezantojmë një herë të ftuarit. Agim Nesho, ish ambasadori I Shqipërisë në OKB, zëvendës kryetari I Partisë Lirisë, mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Justinian Topulli, ish kryetari I Lidhjes së Xhallarëve të Shqipërisë, mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Gens Pollo, politikan, mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Avinir Peka, ekspert për çështjet e sigurisë, mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Për 60 sekonda unë do kem mundësinë t'ju prezantoj dhe ambasadorin izraelite, do ta kem në Skype, do të zhvillojmë rreth 20 apo 30 minuta në varësi të kohës saj, një intervistë fillimisht për të kuptuar në këndvështrimin e saj se çfarë ka ndodhur. E më pas do të kthehemi debatit në studio, por e fillojmë me Serdin, I cili flet për sulmin e Hamasit mbi Izraelin. Prej 3 ditësh, forcat izraelite po luftojnë me militantët palestinez të Hamasit, të cilët ditën e shtunë mëngjes sulmuan papritur Izraelin nga rripi I Gazës. Nga luftimet mbi 1000 njerëz janë vrarë, me mijëra të tjerë kanë mbetur të plagosur, ndërsa qindra persona janë marrë peng. Po ashtu rreth 750 persona rezultojnë të zhdukur. Forca e mbrojtjes e Izraelit deklaroi se numri I të vdekurve do të vazhdojë të rritet pasi një numër I madh njerëzish janë plagosur rënd. Ekipet e shpëtimit thonë se kanë gjetur 260 trupa në
në një festival muzikor i cili u sulmua nga militantët e Hamasit, ndërsa ushtria izraelite thot se ka goditur 500 objektiva të Hamasit, mes tyre edhe Bankën Kombëtare Islamike. Organizata e Kombeve të Bashkuara deklaroi se sulmet ajrore të Izraelit kanë zhvendosur 123.000 palestinezë në Gaza dhe afro 74.000 kërkojnë strehim në shkolla. Spitalet në Gaza janë të imbushur dhe po përballen me ndërprerjet e energjisë elektrike. OKB thot se burimi i fundit i energjisë i Gazës, i vetmi termocentrali i saj, mund të mbetet pa karburant brenda disa ditësh. Disa shtete ndërkohë kanë bërë të ditur se qytetarët e tyre janë vrarë ose rrëmbyer nga Hamasi. Shtetet e Bashkuara dërguan anije dhe avion ushtarak më pranë Izraelit në mesdheun lindor në një demonstrim mbështetje pas sulmit të Hamasit, ndërsa presidenti Joe Biden premtoi mbështetje të qëndrueshme të Washingtonit për Tel Avivin. Irani ka deklaruar se e mbështet Hamasin në veprimet e tij, por ka mohuar kategorikisht përfshirjen. Bashkimi Evropian nga ana tjetër ka vendosur të pezullojë menjëherë pagesat e destinuara për popullsinë palestineze në pritje të rishikimit të programeve të ndihmës të zbatuara tashmë për një total prej 691 milion eurosh. Në 48 orët e ardhshme pritet që Izraeli të nisë një inkursion toksor në Gaza, pasi ushtria tha se kishte thirrur 300.000 rezervistë, ndërsa kryeministri Benjamin Netanyahu deklaroi sot se përgjigjja e Izraelit do të ndryshojë lindjen e mesme. Okej, duhet të themi mbrëma ambasadoris Izraelit në Shqipëri, Galit Pelek, mbrëma zonja ambasadore, do të kemi një përkthim simultan. Simultaneous interpreting. Faleminderit që jeni me ne zonja ambasadore në lidhje Skype. Sigurisht fillimisht ju shprehim ngushëllimet tona për jetët e humbura nga sulm mbi vendin tuaj. Sigurisht pyetja e parë ka të bëjë me të rejat e fundit nga Izraeli, si paraqitet situata atje? Thank you very much. Faleminderit. No doubt on Saturday morning Israel woke up to a Që prej të shtunës, Izraeli u zgjua në terror, launching of thousands of missiles pati mira raketa të lëshuara në pjesën jugore dhe qendrore të Izraelit. that we saw, I think, only in when we saw the reports from ISIS. Hamas Më pas dëgjuam për raportimet Hamasi kishte sulmuar Israeli civilians qytetarë civil in a very brutal way. në një mënyrë brutale. Right now the toll of dead is we're talking about 900 people dead. Po flasim për village. 900 persona të vrarë, pikërisht në atë zonë. 2,600 people in hospitals wounded. Mira të tjerë janë të plagosur në spital. And over 100 people kept Dhe mbi 100 persona janë të marrë peng. I would say that it took 2 days to realize what U happened. desh 2 ditë për të kuptuar se çfarë po ndodhte, kisha një tronditje shumë të madhe. I think now people are starting to recruit their inner forces and unite and try to Tashmë help. ne po përpiqemi të rekrutojmë forcat dhe gjithashtu të ndihmojmë viktimat e këtij sulmi të tmerrshëm. And we're trying to assess Po përpiqemi të vlerësojmë damages, the loss. dëmet, humbjet e jetës. Now we're trying to see how we can help Po përpiqemi të gjejmë mënyra se si të ndihmojmë viktimat and let the army do what they have to do. dhe të lëmë ushtrinë të bëjë atë që duhet bëj. Si e shpjegoni zonja ambasadore How do you explain, Miss Ambassador, që sulmi së shtunës ndaj Izraelit ishte sulmi më i gjerë, më tepër viktima pas shumë viteve? Look, I think that the media doesn't cover all the attempts of Mendoj se media nuk i mbulon të gjitha përpjekjet attacks e sulmeve. all the time. Missiles from Gaza. Raketat nga Gaza, Since Hamas took over Gaza in 2007. që prej kohës kur Hamasi mori drejtimin e Gazas në 2007, situata nuk ka qenë normale në asnjë moment.
We kind of normalized it because people are very resilient. Megjithatë, populli është shumë rezistues. Is different in the scale. Ajo që ndodhi këtë ditë është e ndryshme nga shkalla. Terrorists are the same terrorists with the same Terroristët janë të njëjtët. That they had in the past and they declared they never Ata e kanë deklaruar gjithmonë qëllimin e tyre, se kanë fshehur asnjëherë qëllimin e tyre kundër Izraelit dhe nuk duan të dinë për pikpamjet e ndryshme. Komuniteti jonë në Izrael. And the attack now was no doubt a plan. Sulmi duke që ishte i planifikuar. We believe that Iran is behind. Besojmë se Irani është pas tij, supplying weapons. Që i ka siguruar armë. And it was very strong. Yes, it was very strong. Është vërtet, ishte një sulm vërtet i fortë. Prime Minister Netanyahu. Siç e tha dhe kryeministri Netanyahu. See it as a war that was forced on us. Ishte një luftë që na u detyrua ne. E kuptoj, zonja ambasadore, ju përmendët Iranin dhe sigurisht dua ta përforcoj këtë pyetje. Në këtë sulm sipas jush, pra përveç Hamasit ishte Irani, kishte aktorë të tjerë, keni informacione për organizimin dhe drejtuesit e sulmit? We know that there are countries that are giving money. Ne dim se ka vende që japin para fonde Hamasit. I mentioned Qatar. Sidomos Katari. I think that the major force that Megjithatë, forca kryesore encouraging terrorism in our që po region inkurajon terrorizmin në rajonin ton Hamas in the south, është Hamasi në jug, in the north, Irani, Libani. and they have every interest to cause instability in our Dhe kanë çdo lloj interesi për të nxitur trazira në rajon. Processes that are actually advancing our region to work together. Edhe pse ne po përpiqemi që të bashkëpunojmë, sidomos në aspektin ekonomik. Of the Abraham Accords in light of the last expressions of the leaders of Sipas they don't like it. edhe dëshirës Arabisë Saudite, gjë që këto vende nuk e pëlqejnë, kjo nuk funksionon për këto vende që unë përmenda. E kuptoj. Zonja ambasadore, shërbimi inteligjent izraelit njihet si një ndër shërbimet më të mirët në botë, po ashtu edhe mbrojtja nga raketat. Çfarë ndodhi në këtë rast? Çfarë nuk funksionoi? I think this is a very, very good question. Mendoj se është një pyetje shumë e mirë. Edhe ne ja kemi bërë këtë pyetje. Nuk mund t'ju jap një përgjigje tani sepse nuk e di. Por do të ketë hetime. Terroristët e Hamasit në fillim sulmuan pikërisht bazat ushtarake që janë në kufi me Gazën. Vranë shumë ushtar atje. Por për t'ju thënë se çfarë nuk shkoi, mendoj se është një pyetje që do të duhet të hetohet. Dhe nuk mund të hetohet në këto momente, por përpiqemi të ndihmojmë njerëzit në këto momente. And they are mourning for we are going to have 900 funerals. Do të duhet të zhvillohen 900 funerale. It's very difficult to understand. Është shumë e vështirë për të kuptuar një situatë e tillë. We don't know what is the situation. Ambasadori, situata e pengjeve cila është? A kemi lajme për lirimin e tyre? Nuk kemi informacione për pengjet, por dim pjesa më e madhe e njerëzve që u morën peng dhe nga pamjet që kemi parë në rrjetet sociale, disa nga pengjet janë fëmijë, madje edhe disa muajsh. And there are a few very little toddlers there. Ka vogëlush 3 vjeçar të marrë peng, Some of them were kidnapped with their parents. që u morën peng me prindrit e tyre.
There are at least two old ladies there. Ka dy gra të moshuara deri në moshën 95 vjeçare. One of them was taken with the help she's using the caretaker. Njëra prej tyre u mor peng së bashku me asistenten e saj. We know that we're talking about a number of Po flasim për 130 people. gati 130 persona të marrë peng. But one of the I would say the weapons that Një nga terrorists are armët using që terroristët is përdoren this sense of ambiguity and është sensi e ambiguitetit, not telling the duke mos treguar të gjithë informacionet. We hope that we will at least know who is Ne there. shpresojmë të dimë se kush janë ata, në çfarë kushtesh janë. Shot and taken. We don't know Ata who is janë the të tronditur në këto momente. I think this is the first thing that we would like to find out. Kjo është gjëja e parë që duam të kuptojmë si është gjendja e tyre, And then to see how we can e release më them. pas për të kuptuar se si do i lirojmë ata. This is the time of all the international Kjo është koha për organizatat humanitare ndërkombëtare për të punuar në këtë aspekt, especially the children and the sidomos për fëmijët edhe të moshuarit. Zonja ambasadore, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi, Izraeli është në luftë dhe tha, ne jemi në luftë, nuk është operacion, por luftë. Ne do të ndryshojmë lindjen e mesme. Çfarë do të thotë kjo? I think what he means is that Mendoj se këtë herë we are going to Gaza to destroy ne do të shkojmë në Gaza për të shkatërruar infrastrukturën ushtarake. E dim se në Gaza ka shumë civil dhe Hamasi po abuzon me faktin se Gaza është e mbushur me civil. Është një zonë shumë e mbushur me popullsi, ka shumë kopshte. Tha ata e dinë se ne, Izraeli, nuk do të bombardoj kur një shkollë apo një kopsht, pra është e vështirë për të patur një operacion të shpejt ushtarak. Pra nuk do të jetë operacion i shpejt, por do të jetë i thellë. Leadershipi ynë këtë herë, qëllimi ynë është të shkatërrojmë infrastrukturën e këtyre organizatave dhe për të siguruar se ato nuk do të funksionojnë për vitet e ardhshme, që nuk mund të kryen mësulme mbi Izrael, dhe të mos krijojnë më skena destabiliteti në rajonin tonë. Ne kemi vendet fqinje që po na mbështesin. Jam i sigurt që fqinjet tanë nuk duan destabilitet dhe të gjithë vendet e rajonit duhet të jenë në një vijim me Izraelin. Ne presim gjithashtu komunitetin ndërkombëtar të kuptojë se këtë herë Izraeli do të ketë kohën e duhur që të shkatërrojmë këtë organizatë terroriste nga toka tona. Zonja ambasador, ju thatë do të shkatërrojmë infrastrukturën. E keni fjalën për infrastrukturë ushtarake apo çfarë tjetër? Marr shkas nga ministri i mbrojtjes, i cili ka deklaruar se Izraeli do të vendosë rrethim të plotë ndaj Gazës, territorit që kontrollohet nga Hamasi, dhe ka folur për ndërprerje të furnizimit me ujë, bukë, benzinë të Gazës nga ana e Izraelit. Look, Gaza is not exactly as they like to show you. Shiko, Gaza nuk është ashtu si që duan t'ju a tregojnë. Hamasi jeton një jetë mjaft të mirë, me vila luksoze. Ata kanë mjaftueshëm për të ndarë me popullin e Gazës,
But while we bury 900 people, Kjo është arsyeja pse ne po varrosim 900 persona, so yes, they will suffer a little bit. po do të vuajnë pak, They should put also pressure on their leadership por duhet i bëjnë presion leadershipit të tyre to stop që të japin fund this behavior. kësaj sjellje terroriste. There must be a way to put pressure. Duhet të gjejnë një mënyrë për të bërë presion leadershipit të tyre. We cannot live in a life that on one hand you have a democratic, moral country Nuk mund të kemi një vend demokratik keeps suffering rockets, që vazhdon të vuajë nga raketat and on the other side dhe nga ana tjetër bunch of terrorists that are hiding behind kemi një organizatë terroriste që fshihet mbas civilëve no one can do anything to them. dhe askush nuk mund të bëjë asgjë. We expect the Ne presim që qytetarët e Gazës pressure on t'i their bëjnë presion leadershipit të tyre to cooperate with them. që të mos bashkëpunojnë me ta This pressure will dhe mendoj se come to ky presion us, do t'jap faster than rezultate më shpejt than we think. nga sa mendojmë. The faster we finish with that, Sa më shpejt të mbarojmë me këtë, Gaza can go back to normal life. atëherë populli i Gazës do i kthehet jetës normale. Edhe njerë, për ta kuptuar me qartë, ushtria izraelite tha se kishte thirrur 300.000 rezervistë. Kjo dhe rrethimi i Gazës, si citova pak më parë nga Ministri i Mbrojtjes, janë komentuar dhe janë marrë si shenja që Izraeli po planifikon një sulm toksor për të mposhtur Hamasin. A do të ndodhë një sulm toksor në Gaza dhe si do të mbrohet këtu fati i civilëve, për cilët ju u shprehet e shqetësuar, pra juve thatë që sigurisht Izraeli nuk do të bombardonte një kopësht apo një shkollë. The reason that we send Arsyeja, I don't know, look, the shikoni, chief of staff doesn't involve, or Minister of Defense doesn't involve me in the plans, the military plans, so I don't know exactly what the military nuk plans mund të are. them se cilat janë planet ushtarake të Ministrit të Mbrojtjes, To speak from common sense, por duke folur nga sensi i përbashkët, the soldiers and we don't bomb from the air is exactly to ne keep the lives duhem of të the dërgojmë civilians ushtarët që të mos bombardojmë nga ajri dhe të ruajmë jetën e njerëzve. are going to headquarters, Ushtarët do të ndihmojnë, and they pinpoint do të vendosin pikat kryesore terrorists. ku ndodhen liderët terroristë. The easiest thing is to just bomb from the air. Gjëja më e lehtë është që të bombardojmë nga ajri, Attack all over Gaza without considering the civilians. pa marrë në parasysh jetën e civilëve, duke dërguar ushtarët Their lives is që do të rrezikojnë jetën e tyre, make sure that we don't është have collateral damage too much and, fakti që ne nuk duam të kemi dëme kolaterale, and catch the people that we want. duam të kapim njerëzit që duam dhe jo të vrasim familje In the street, apo njerëzit në rrugë just uninvolved. që nuk janë përfshirë në sulme. Zonja ambasadore, konflikti mes Izraelit dhe Palestinës është i vjetër, rrënjët e këtij konflikti janë shekullore, sigurisht nuk kemi minutazh në dur për të folur apo për të bërë analizën e kësaj gjëje, por ajo që pyesin disa analistë sot është se a është politika e luftës politika më e mirë? Pra, këta analistë shtrojnë pyetjen, duhet ta kontrollojmë konfliktin apo duhet ta zgjidhim atë? Since ever, I think, but mainly since the last 30 years, Prej 30 vitesh, pressuring the Palestinians to come to the i kemi bërë presion palestinezëve që të vinë në tryezën e negociatave, we want to come to an agreement. që të arrijmë një marrëveshje, edhe kur firmosën 3 vjet më parë, i ftuam palestinezët, palestinezët insistojnë që të vinë negociata me parakushte. Pra ne duam të bien dakord për kushtet e tyre dhe pastaj të nisin negociatat. Në negociata duhet vendoset gjithçka mbi tavolinë, ndërsa presim për palestinezët që të negociojnë. Ata po punojnë në 2 nivele, në tryezën e negociatave dhe njëkohësisht po dërgojnë sulme terroriste
reduce the resilience of Israel. për të Well, they reduktuar don't understand rezistencën e over the years, Izraelit. Israel is very resilient, and even with this Populli Izraelit është rezistent. this massacre that we experienced the last 2 days, and I don't think that there is Nuk mendoj se any normal person, një whether person he's normal, Palestinian or Israeli, that will justify this palestinez kind of- apo izraelit do të justifikonte I të think tilla that, akte. they know that we are very, very strong people. Ata e dinë se ne jemi një popull i fortë, Just to see how Israel is now today. për të parë se si është Izraeli sot, dje. volunteering to help all the people coming from the south of Israel. Ne do të ndihmojmë të gjithë popullin që vjen nga pjesa jugore, të gjithë viktimat, Wounded people. të gjithë të plagosurit, Helping with food, with toys, with duke ndihmuar me ushqime, me lodra për fëmijët. standing in line. I saw a clip, 1,000 people standing in line to donate Pash një klip ku 1000 veta ishin në radhë për të dhuruar gjak, blood for the people in sepse the është e vërtetë që ka nevojë për gjak në për spitale. very strong people. Ne jemi popull i fortë. These terror attacks Këto sulme terroriste nuk na kanë thyer për kaq shumë vitesh dhe nuk do na thyen as sot, but we want to advance and por we want duam the të avancojmë to live as our neighbors. që të jetojmë si fëmijë Trying to do it through negotiation. dhe do ta bëjmë këtë përmes negociatave Pressure of violence. dhe jo me presionin e dhunës. We are still, the door is open. Dera është e hapur. Every prime minister of Israel in the Çdo last kryeministër i Izraelit, including Netanyahu, duke përfshirë Netanyahun, to come to negotiation. i ka bërë thirrje palestinezëve që të vinë në negociata. We don't support violence. Ne nuk e mbështesim dhunën. Having said that, Duke when thënë we're këtë, dealing with terrorists, kur kemi të bëjmë me terroristë, violence is the only way. dhuna është e vetmja mënyrë. Negotiation with terrorists. Nuk mund të negociojmë me terroristë. I'm talking about the Palestinian Authority. Po flas për Hamas, nuk po flas për autoritetin palestinez. I think it will be resolved when they will agree to come to negotiation. Mendoj se do të zgjidhet kur ata të vinë në tryezën e bisedimeve pa parakushte, të vendosin në tavolinë edhe çështjet më të dhimbshme për ta, do t'i diskutojmë ato, që të arrijmë një marrëveshje, një kompromis, siç kemi bërë me vende të tjera, me Egjiptin, me Emiratet e Bashkuara Arabe, dhe shpresoj edhe me vende të tjera. Zoti ambasadore, si e keni parë reagimin e udhëheqësve shqiptar me rastin e këtij sulmi? Keni ju një kërkesë për qeverinë e Shqipërisë? Për Shqipërinë? I have to say Më that duhet I të them, was amazed by the jam warmth mahnitur and the support nga mbështetja the hug that we received from Albania që kemi marrë nga Shqipëria political level. në të gjitha nivelet politike. My phone is blasted with Telefoni im ka shpërthyer messages me from, mesazhe government members, from nga anëtarët e qeverisë, nga anëtarët e parlamentit, from Socialist Party, nga Partia Socialiste, nga Partia Demokratike, from businessmen, nga drejtues biznesesh, people that we work with here, me journalists, njerëz, me gazetarë që kemi but also punuar, people in the streets that me njerëz see në rrugë, me, they recognize my face, që më njohin, colleagues, and they give us very warm më ndalojnë dhe na japin përqafime të ngrohta. Can just pass the day after watching on TV all the atrocities. Pasi kanë parë në televizion të gjithë krimet e kryera, In the political level, në aspektin në nivelin politik, very thankful jam shumë falenderuese the president and the ndaj prime minister presidentit dhe kryeministrit, that immediately stated të publicly cilët në mënyrë publike me njëherë shprehen mbështetje the Albanian representative in Security Council. nga përfaqësuesi i Këshillit të Sigurimit, Speech pra i yesterday. Shqipërisë, me një fjalim që mbajti dje. We are really thankful to Jemi shumë mirënjohës both to the action, but also to the si për veprimet, support. ashtu dhe mbështetjen emotional support. morale. Very nice gesture yesterday by the city of Tirana
vlerësojmë aktin e Bashkisë së Tiranës për vendosjen e flamurit në universitet. Nëse më thoni se çfarë do t'i kërkoja qeverisë, ato që kemi kërkuar edhe për vendet e tjera mike, in the short run, I would say to really respect për të respektuar the right of Israel to defend të itself, drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten, to react in the time and in the place, për të reaguar në kohën dhe në momentin, and trust us that we are dhe për të besuar se jemi një vend demokratik që nuk sillemi si ata barbarë që sulmuan Izraelin, continue to allow them to dhe që të mos i lejojmë të veprojnë. so one thing is to give us the time, Pra kjo është na japin kohën, in the long run is dhe në aspektin afatgjat make sure that Hamas is të sigurohemi që Hamasi të konsiderohet terroriste edhe nga Shqipëria in every level, në çdo nivel, not to negotiate with the, të mos not to negociojmë, allow transfer money to it, të mos lejojmë transferimin e parave drejt kësaj organizate. is going to, and what is the goal? They are not hiding it. The goal is to Hamasi e ka deklaruar publikisht, qëllimi i tyre është që të vrasin qytetarët e Izraelit. Zë ambasadore, sigurisht duke rishprehur edhe një herë ngushëllimet për viktimat, duke shpresuar që çdo njeri marr peng të rikthehet në familje sa më shpejt, e sigurisht në afatgjat apo afatmesëm, sa po të mundur ky konflikt të mbarojë në mënyrën më paqësore të mundshme. Unë falenderoj që ishit me mua sonte dhe që ndam opinione mbi një situatë të rëndë ku ndodhet sot Izraeli. Thank you very much. Faleminderit edhe një herë për kontributin tuaj sonte në Open. Pas pak minutash ne do të rikthehemi debatit ton me të ftuarit në panel. Ishte ambasadorja e Izraelit Galit Pelek për 30 minuta në një intervistë mbi situatën atje sulmin e fundit Hamasit ditën e shtunë në datën 7 tetor me raketa, por edhe me njerëz, me 1000 persona, raportuar deri tani që u futën në tokën izraelite dhe kryen vrasje dhe rrëmbime. Ne do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi me debatin, do të hedhim një vështrim historik nëpërmjet materialeve, çfarë është Hamasi, do të flasim për 4 luftrat e deri tanishme midis Izraelit dhe Gazës për të kuptuar më shumë çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh sot. Publicitet dhe rikthehemi.